e fejoj në shpet, e prej se martojim. Hajtë që ja bëjmë në parë, më skider. Vlavje toni, shpet e shirin, vlavje të rëndatinjen, edhe mirë sare për gjithë juve, sonë të special një narë për vlavën ton, studio finën, si që thonë, shpet së name, i cilë nishi për gjithë programet e Sate Gjakovës dhe Bekim Talamishë dhe gjithë kolegëve të mi, i cili ka respekt, edhe na për sonë për respektin artë të Studio Fina, ta bojmë zjarë jasot jakur. Dhe, e kam dëshirin, ta thome dhe i fjallë, se i ka thonsh, Sadria nuk vjen të Studio Fina, po, i këndon fjallë i ka një vite. Pa këtë një shumë, dhe në emër të imin, Sate Gjakovës dhe në emër të Visaria Fonit, Studio Fina si edhe